Në polimeri me varg të drejt, molekulat mund të levizin duke respektuar njëra tjetrën, prandaj kur ato nxehen, zbuten dhe eventualisht arrjedhin në gjendje të lëngshme duke formuar një lëng viskos. Këto polimeri janë quajtur termoplastike. Polimerit termoplastike let mund të formosohen në temperaturat të larta duke imbushur kallëpet me format të ndryshme me injektim të materis polimerit të lëngat.